Këshilltari njohur gjerman trondit me deklaratën për lulzim bashën. Kryen transakcione kriminale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Martin Hens, i cili është paraqitur gjithmonë nga Partia Demokratike si këshilltari gjerman i Merkel, ka sulmuar kryedemokratin duke dalë në krah të Berishës. Teksa publikon disa dokumenta, Hens shkruan se Basha po bashkëpunon me rusët dhe serbët duke vepruar si anti-amerikan. Një lider opozitar si Basha që kryen transakcione kriminale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në prapasken rusët, është partner me serbët dhe rusët që nuk zbatojnë kushtetutën, ligjet, shpif prantar të opozitës, është anti-amerikan, anti-BE, anti-shqiptar, ka shkruetur ai në Twitter.